Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizit shqiptar. Faleminderit. Siç e pam edhe në lajmin që postuam pak orë më parë, ishte Elvana Gjata që ditën e djeshme konfirmoi zërat për bashkëpunim me reperin e njohur Mozzik. Ajo postoi një video në makinë duke kënduar refrenin e këngës, teksa i ka bërë tag edhe Mozzikut, por Mozzik ka zbuluar diçka më shumë nga kënga. Titulli mendohet se do të jetë ska, ndërsa koha kur do të publikohet kënga do të jetë këtë muaj. Këtë e ka zbuluar vetë Mozzik me një postim në Instastory, ku shihet krah Elvanës dhe producentit ku shkruan janar. Me sa duket, viti do të nisë mbarë për dy artistët, sepse garant do të jetë një super hit.